Dhjetra persona, mes tyre dhe tre fëmijë rezultojnë të zhdukur në ishullin italian Ischia, pasi vendi u përfshi nga rreshtet e dendura të shiut, çka shkaktuan përmbytje dhe rreshtje katastrofike të dherave. Mediat italiane raportojnë se qindra banesa janë përmbytur, ndërsa 10 shtëpi janë shkatruar. Zëvendës kryeministri Matteo Salvini më herët u shpreh në media se 8 persona kanë humbur jetën, por nuk u konfirmua nga autoritetet e tjera. Qindra njerëz janë bllokuar në pjesë izoluara të ishullit dhe kryetari i bashkisë kërkoi njerëzve të qëndrojnë në shtëpi. Dhe forcat e zjarfikësve e kanë patur të vështirë të shkojnë në ishull për shkak të stuhisë. Të paktën 200 familje janë detyruar të evakuohen, ndërsa në shtetin fshin ka nisur debati nëse në rajon duhet të shpallet gjendja e emergjencës. Ischia është një ishull vulkanik në gjirin e Napolit dhe është i njohur për ujëra termale të pasura me minerale.